Në disa lokacione në Shkup gjatë ditës së djeshme ndodhën disa incidente midis të cilave gjuajtja me gurë e autobusëve të NPQ-s dhe rrahje midis nxënësve të shkollave të mesme. Siç njoftoi Ministria e Punëve të Brendshme, në orën 11:10 minuta dje në Shkup në rrugën Kitka, në shkollën Vlezrit Miladinov, për shkak të mosdurimit, ka shpërthyer një debat verbal, ndërsa pas kësaj edhe një zëng midis nxënësve FG 18 vjeç dhe NS 10 vjeç. Në zëng ata kanë marrë lëndime të dukshme. Në Radishani të Shkupit, rrethorës 23:10 minuta, personat e panjuhur e kanë gjuajtur me gur autobusin e NPQ-s numër 47, ku janë lënduar udhëtarët BJ dhe AP. Ata janë transportuar në qendrën urgjente, ku është dhënë ndihmë mjekësore, ndërsa janë marrë masat për zbulimin e autorëve dhe pastrimin e rastit. Në bulevardin Goce Delçev, mbrëmë rrethorës 23 në Shkup, personat e panjuhur e kanë gjuajtur me gur autobusin e NPQ-s numër 57, ku është thyer një xham. Në orën 10:30 dje në policinë e Bit Pazarit, AD 43 vjeç nga Shkupi ka denoncuar se më 2 mars në orën 14:39 minuta në bulevardin Nikola Karef në afërsi të mbikalimit të Bit Pazarit është ndaluar autobusi në NPQ-s numër 61, është ndaluar nga ana e 5 deri 8 të panjohurve, ku më pas ai është sulmuar fizikisht. Është goditur me grushta dhe shkelma në përfytyrë dhe në trup, ku janë shkaktuar lëndime trupore. Policia ka ndërmarrë masa për zbulimin e autorëve dhe për zbardhjen e incidenteve.